kurioze. Në kohën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ishte president i vendit. Fatmir Sejdiu zgjodhi një institucion edukativo arsimor për të folur për periudhën kur 15 vjet më parë u shpall pavarësia e vendit. Cila fjalë është e rëndësishme me shkruar në liri? Liria. Dhe unë jam shumë e gëzuar sot që jam me ju. A ditë dera e pavarësis është hapur, kemi pas shumë vende që na ka njohë, ka hanë po, Kosova duhet jetë shtetë, sepse ka fëmi shumë bukur, ka fëmi shumë bukur për përsëriti, edhe kemi jetë pas taj në ndërtimin e institucioneve të shumëta. Në kryeqytetin e Kosovës, në Prishtinë shpallet Kosova shtet i pavarur dhe sovran. Ndërkohë që këta fëmi që lindën pas shpalljes së pavarësisë, thanë se ndër vite kanë mësuar për atë periudhë. Unë kam mësuar shumë sene për pavarësin këtë vit dhe unë e di që pavarësia është majtë në ora 15:39 në kuvendin e Kosovës. Unë e di që njerës të Kosovës shumë kanë vujtë për pavarësi dhe kërë bu pavarësia shumë janë gëzu. Në kuadër të këtij organizimi u shfaq edhe një ekspozitë me temën Themelet e Shtetit.